mujmë. Ja, po, unë s'muj se janë djemë të mirë që kanë bërë shumë, do më thonë politikanë të mirë që kanë bërë shumë për Kosovën. Po, a? Po, s'ka me ta që kanë bërë për Kosovën, s'ka. Po edhe, Edhe kenë vallaj. Edhe Hashimi, po, edhe Hashim Jo, Thaçi. kenë të na shliru. Ja, veç edhe Hashim Thaçi pa cil me anije këtu, atë kujtohet Po, diku. vallaj, sa ka mujtë, sa edhe me anije të edhe qiqe të theke. Ku po di që është anija e Radojçiqit? E ke po aty me ato shkronjat e Qirilicë. Po edhe Hashim Thaçi ka Në shliru pikat 1 dhe 31 në kufirin e Jarinjës. Ja, i ka shliru krejt. Edhe unë, mas e kum njek unë dej në nish, tani ajo ka nori ka pa shliru. A po shkojmë te villa? Po shkojmë vallaj. Hajde bash. tash. Hes, priti përpara. Hajde të vallaj. Edhe, po. Thash të vetë edhe për Radojçiqin halo. Qa ki më vetë? A e kanë këta të vetëvendosjes dost a ju? Drejt kallzo. Kur? Kanë? Radojçiqin. Po, që është e kanë dosht, se mos mi pas dosht, ata nuk e kishin njek molet. E mi që në Rusi. A është e vërtet se Fatmir Sheholli kur ka qenë në emision të unë ka thonë që i vetmi politikan që s'është taku asnjëherë është Albin Kurti. Sa është e Nuk e vërtet? di unë se ati si besoj e edhe rren, po e vërteta është deri sot asnjë argument nuk ka Ë? që Albin Kurti ka pas miqësi as jarani me ta. Po, a? Jo, pikërisht. Po shkojmë te villa. Te villa Radojçiqi. A po luajm bilard se unë Po, që di kesh edhe bilard aty. Do me hi mrena me lu bilard. Nuk shkoj pa lu bilard kur. Pse veç mi kallzu që është e jonja? Veç me kallzu që jo që e jonja, po me kallzu që Radojçiqit edhe Vučićit që këtu ka shtet. Këtu ka ligje. Pa vini fare ere po vjen, po vjen era set, a? Po që që më dërgja. Edhe pse vjesh ta më era po vjen, a? Pa i... Ti pi thu se ja shtet, shtet, jo dërgja. Dërgja, bërë për mi. E, a është e vërtet që çto janë konë me flamura? Nëse s'ka bëj edhe çto janë konë do me thonë me flamura sërve. Po tani i ka pa. Apo janë konë gjëra sta. A jam gabim a konë çashtu? Jo, çashtu, jo, çashtu çfarë po thu, po ti i di më mirë se unë. Pse po më vet? Pa ndë po të viti se ti je më i vjetër. Nuk ka këtu për vjetër. Edhe të besoj fort. Se i jena në i ke përjetu këtë kohë. Nuk ka që se ke përjetu, duhet më vet. Po kur e ke përjetu, çka ke me fol? Po, shkum, a? Shkum drejt. Edhe atje e kismet edhe tana. Unë veç po frigona që s'na lun policia e jonë me hi, se më ma du. Na s'ta na lon pak me xhiru. Jo, jo, më mund që atë në atë karrikën e Radojçiqit, e me a qu selam Radojçiqit, me thonë hajde bre burr, rrina se gjon kiametit su bon. Hajde. A guxon më nejt? Po, po. Hajde rrina me neve. Hajde rrina burr. A po shkojmë Basalila? Po, vallah e drejt. Më tut se kemi jetë në sot, e kena vendos me mbi vizitu krejt. Po çfarë tut? Venturin, qysh më tut, more burr? Ku më tut në vend ku e ki policinë e gjyqësinë tonë. E vërtet. Po. Po këta që thash ma herët Bacali se për ta ndërpres, që ta më duket jenë konë me të lytë në gjëras këtu me flamurin e serb. Po. A që to, ama ma në ata nuk e di, veç e di që... Që tu, që ta thonë që di, veç e di për afërsisht, po. Që konë... Me rëndësi është që ky vend ka ndryshu për të mirë, jo veç për shqiptarët, po edhe për vetë Beogradin, edhe për vetë Serb, edhe për vetë Evropën. Edhe po më duket ja ka nis me pranu realitetin edhe Serb. Po, po realiteti nuk mundet më Me po që Kosova se kanë kurrë të invas ko mu konë. Po ma mirë po flet që Čedomir Jovanoviqi, se Lubomir Arpangjikoviqi. Dhe i bëra të punë. Dhe e do bërë punë. Unë për vete asun s'jam me Albinin, po... Po s'jam pasha zotë, atë kur s'ka me konë. LDK-ja ka, kem folë një mijë herë, po të thëmë prapë, LDK-ja është deti me njerëz intelektual. Më vje keq që nuk ju ka dhonë shanca, para me nuk ku ju ka dhonë shanca, hej, ju ka dhonë shanca me folë, me pas në dorë partinë e Ibrahim Rugovës,